Të shumta kanë qenë dhe reagimet në radhët e drejtuesve të lartë të shtetit për këtë ngjarje. Kryeministri Edi Rama, ndërsa u ka shprehur ngushëllimet familjarëve, e ka cilësuar këtë një ngjarje tragjike dhe një këmbant të fortë alarmi për të gjithë qeverinë, trupat mësimor, prindërit, shoqërinë në tërësi. Kryeministri ka kërkuar të bëhet një hetim i plotë dhe të njihet me të gjitha faktet në mënyrë që të merren të gjitha masat e nevojshme që ngjarje të tilla të mos përsëriten. Ndërkaq në vend ngjarje ka shkuar ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri dhe ministri i Arsimit Lindita Nikolla. Ngjarja që në radh parë si prind më lë pa fjalë. Është e nevojshme që të garantoj nëpërmjet jush të gjithë prindrit se policia e shtetit është në krye detyrës për të siguruar jetën e çdo fëmie në shkolla. Kemi gjetur një situatë që nuk i përmbush të gjitha kushtet e sigurisë në institucionet arsimore, kështu që jemi në fazat që po marrim hapat e duhur. Ky rast tregon edhe një herë se sa e rëndësishme është që në frontin e edukimit ne të krijojmë atë partneritetin e ri shumë domosdoshëm mësues, prindër dhe nxënës, sepse agresori ishte një nxënës dhe vrau shokun e tij. I menjëhershëm ka qenë dhe reagimi i kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha, i cili ja ka faturuar këtë ngjarje dështimit të qeverisë. Sot është një ditë e tmerrshme për një familje dursake, por është një ditë e keqe mes shumë ditëve të këqija që po përjetojnë qytetarët e Shqipërisë në dështimin total të kësaj qeverie për të luftuar krimin, në sinjalet tepër negative që militantizmi në krye të policisë shtetit dhe keqpërdorimi i policisë shtetit jashtë mandatit të saj ligjor po i jep jo vetëm krimit ordiner, por dhe krimit organizuar. Është një ngjarje e rëndë që padyshim tregon se si policia nuk po merret me sigurinë publike, nuk po merret me sigurinë e qytetarëve, me sigurinë e fëmijëve, një polici e cila në fakt e denoncuar disa herë nga Partia Demokratike, po shkon drejt militantizmit dhe jo drejt profesionalizmit. Reagim ka pasur dhe nga Partia e Bashkimit të Drejtave të Njerëzit, e cila deklaroi se ngjarja e Shkozetit ngarkon me përgjegjësi të rënd shoqërinë dhe institucionet e saj. Avokati i popullit Igli Totozani ka cilësuar këtë një ngjarje shumë të rëndë dhe të patolerueshme. Totozani ka kërkuar të merren masa urgjente për garantimin e sigurisë në shkolla në të gjithë vendin, që ngjarje të tilla të mos përsëriten.